Ministri i Jashtëm grek Nikos Kotsias u shpreh optimist në lidhje me negociatat e zhvilluara së fundmi me palën shqiptare për kufirin detar, duke thënë se tashmë pas 2 vitesh bisedime janë pjekur kushtet për zgjidhjen e problemeve të mbetura pezull mes dy vendeve. Deklarata është bërë nga kreu i diplomacisë greke në një intervistë të dhënë së fundmi për gazetën Vendase Documento. Ndonë se media greke i ka dhënë hapësirën kryesore qëndrimeve të Kotsias për konfliktin e fundit me Turqinë, jashtë vëmendjes nuk kanë mbetur konsideratat për bisedimet me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Me këto dy vende fqinje kemi probleme që lidhen me historinë, kulturën dhe trashëgiminë, ndërsa me Turqinë problemet janë më të ashpra. Lidhen me interesat tona gjeopolitike dhe gjeostrategjike, kanë nënvizuar Kotsias. Ai ka kritikuar qëndrimet kundërshtuese të opozitës greke në lidhje me bisedimet me Shqipërinë dhe Maqedoninë, duke thënë se partitë kundërshtare të qeverisë helene nuk duan zgjidhjen e këtyre problemeve historike të mbartura me vendet fqinje. Bisedimet mes Shqipërisë dhe Greqisë për paktin detar janë në pritje të formatimit të ekipit përfaqësues të Tiranës zyrtare. Burimet Ora News bëjnë me dije se presidenti Ilir Meta pritet të lëshojë autorizimin për Ministrinë e Jashtme në ditët e para të javës.